Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit nënshkruan marrëveshjen e bashkëpunimit për zonën e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik, e cila ndodhet mes Kasharit dhe Vaqarit. Kjo hapësirë do të shërbejë për të gjitha bizneset e huaja që duan të investojnë në kryeqytet, kryesisht në fushën e teknologjisë së informacionit, prodhimin e automjeteve dhe për turizmin. Kryebashkia ku Erjon Veliaj tha se Tirana është bashkia e parë që krijon një zonë të lirë ekonomike dhe siguroi se TEDA do të gjenerojë rreth 7000 vende të reja pune. Ftesa ime është për gjithë operatorët që ne sigurohemi që komuniteti aty fillimisht t'ia shofi harin. Kjo do thotë që edhe për krahun e punës, edhe për edhe punë që ndoshta nuk janë të IT-s, por dikush që do punojë roje, dikush që do punojë elektricist, dikush që do punojë hidraulik, të orientohemi që sa më shumë le të themi komuniteti t'ia shohë hajrin. Po ata vetë shikojnë se si do rritet çdo vlerë e pronës. Ministri Blendi Gonxha nënvizoi se kjo zonë përfaqëson një nismë strategjike që do të shërbejë si një katalizator inovacioni, investimesh dhe zhvillimit të qëndrueshëm. Nëpërmjet ofrimit të infrastrukturës moderne ku ndihmon dhe Bashkia e Tiranës, ku natyrisht do ndihmojnë dhe aktorë të tjerë të lidhur me infrastrukturën, dhe proceset thjeshta regulatore të lehtësuara dhe një mjedisi të favorshëm biznesit, do të arrijet që të kemi një pol të prodhimit dhe të zhvillimit që do të jetë një model në rajon dhe në gjithë vendin. Përmes TEDA Tirana, qeveria dhe bashkia kanë krijuar një stacion ku një kompani ndërkombëtare mjafton vetëm të paraqitet tek enti zbatues për të bërë pjesë e saj.